Historia e rodës ju sjell një përmbledhje me ato se çka i ndodhi në vendin tonë të dashur që nga data 13 mars e deri më tani. Vet izolimi që nga lajmërimi i personit të parë i cili ishte infektuar me COVID-19. Qysh ka shku, do më thonë rjedhoja që i kanë dalë shërbime take-away të lokaleve të ndryshme, por ajo që funksionon të ishin farmaci që mundoheshin që në çdo moment kohë e pa kohë të ju ndihmonin qytetarëve që t'i furnizonin me mjete mbrojtëse nga kjo sëmundja apo pandemi që ka kapluar vendin, deri tek ngjarja është zakonshme apo situata dhe deri te fundit ora policore. Këto dhe detaje tjera mund t'i ndiqni në storin e dytë e cila ka të bëjë me përmbledhjen se çka i ndodhi vendit tonë këto dy javë. Që nga premtja datës 13 mars, kur u shënua rasti parë në Kosovë, i të infektuarit me COVID-19, të gjithë janë të izoluar. Të gjitha bizneset u mbyllën, madje dhe kafeterit, por funksiononte take away, ku duhej respektuar distanca 1 metër. Por edhe kjo u ndalua. 10 ditë në karantin, por të paktën qarkullimi lejohej, deri në një mas, derisa u vendos ora policore të martën e 24 marsit. Orët e lejuara për qarkullim ishte 6 e mëngjesit deri në 10 dhe 16 deri në 20. Kur imazhet e publikuara në rrjetet sociale ishin në numër, se parqet po frekuenton shumë, shteti mori mas edhe në këtë drejtim duke mos lejuar që turma të grumbullohet. Ato që më zë shumë të kishin punë janë barnatorët dhe njerëzit shishin prantyra, duke u furnizuar me vitamina për ngritjen e imunitetit me maska dorza, por edhe dezinfektues. E gjatë orës policore, shishi ishte ai që mbeti i braktisur si asnjëherë më parë, duke si një e diel, e jo si ditë pune, por siç mund të shihet asgjë nuk lëviste. Heshtja ka plante të gjithë vendin, edhe cicërima zogjve ishte më ndryshe nga që jemi mësuar ta dëgjojmë. Jo vetëm zogjt, por edhe atmosfera zymt, duke si kur edhe qielli qënte, teksa binte borë e temperatura ishte në minus. Edhe në markete vlente njëta gjë, qarkullime më i madhi ishte erët në mëngjes dhe pas orës 16:00. Derisa faqet online vazhdoan të ofronin shërbime deri në derë të shtëpisë. Ju lëm pak me pamje ekskluzive nga krye qyteti.